Veç me ty zemër. O, kqyre, kqyre njënë, kqyre. O, e ftyrë, hajde shko, hajde. Këtë kallë me poezi, këtë me poezi ta merr shpirtin. Për me? Mirëdita. Mirëdita. Si si e zavan? I le shpali këtë. Mirëdita, si si, a i mirë, sa keni punë? Si e vëlloj. A i mirë, si si ni? Gjallë. Si a i mirë, Shpirti. Qa ki qikën? Femën e kam. Femën. Femën? Po. Femën. A, femën e jutja? Jam, jam, jam. A, a bërë me punë zavan qiti? Qysh zavan të lup? Komandanti këthuj të ko zavan, që që kam në sfjati jamnin. Edhe ti më do të po zavan të mu. Këtë kallë, këtë këtë veç që ka hongër margarinë për shetë gua dhe kemë fërë të kallë. A kom mësuar një poezi të Aj, po për të thirra unë, të kallzova këtë. Isha ty që qaj për ty ty mendu. E dera gjygimi këstu e përvlu. Ku shkova të shtëpia, alo pa unë, më kish hallë kura, më kish mjet vestull. Te të na, e kem mësuar në furë, na këqyrim, e këqyrim televizion këtu me fleture. Se shumë dita e modhe në me sytë. Pa e poezia është në mira, i ra treni, ka gëzmia, o bibit që këna në deku si dera frigiderit. Apo të të zemër? Po, këto. Do është, du, jemi feju. Jena feju, tash na pet du zemër, ti ti më për ty shkrina. Unë për ty jam një lakom, unë për ty buj. A ti jena feju në disim me pëlqimin tand, edhe temin, domethënë ai na feju bash. Unë gjithë të përshëndetje, që gjë. Ço zemër. Unë atë ditë e pata çu bobën tem, se thashë, je boba s'po don, si ti jena ton këton këton. Unë të di unë, unë ti, kush më thotë zemra, am don ti këto du, seriozisht, unë don normal, edhe jeta është e gëzueshme. A ti jena feju unë ti zemra, dispozitë ku. Kreshe bilbyla, dalën dyshe, çfarë ditë pranë vere, çfarë nxjerr të kun zemër. Po s'kum po, faqe si bukë se gjuhë këtuat, si si nuk beton, jo si vetllat Nike, kukat e dase, sene, ke qenë aq bukuroshe sa ma ke tërhjek zemrën dhe unë ty s'kom dasht. Mirë, po ty nuk e di tash, ti më duket diçka, nuk e ki një çehre, një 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 s'di çka me thonë, unë e di që tana dëshirat t'i kom plotësu, edhe ti plotësoj dëshirat, s'për ti jam gjendje, po. Nal, nal, nal. A nuk e plotësu ke dëshirat? Po, po, tana dëshirat t'i kom plotësu dhe t'i plotësoj prap, zemër, s'ka problem, ha. Fol. A ma plotëson edhe një dëshirë? Po, për zemër me gjithë qejf, fol, s'ka problem. A ka mundësi mu nal veç, veç pak se ka do mu blloku truni pi te, veç pak nalo, mos fol, se marove tu fol. Raz, dwa, dwa. Ashtu, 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 ashtu.